A donë ti me shpëtu fëmin, të bishë ratë. Mu personalisht më thojnë, u knaqë edhe kur isha këtej, që lëviza pak në Europë. Thanë të bega të ofti madhi, zotë se fëmit, më shumë pëtë një gjënë ty, zësa ne. Sepse është e vërtet, që është shumë e thjeshtë, ti si babë, si nën, ke i kufi. Gjithë ditën ti thush ti boj e kështu, kurse fëmijës po ja edukove mjaltin e islamit, po ja shpjegove qartë dhe bukur jetën e profetit, po i kuptoja i perlat e mdhaja të kësaj feje madhështore, s'ka nevoj t'i rishti si që kish baba gjithë ditën, mjerë me dhun, jerë me të bërtitur, jerë me shamat, jerë me të keqe, jerë duke e joshme në i diçka, s'ka nevoj fare se po i ngjitja ti islamin, shpirt ka nevoj vetëm për i fjali. Kush është fjalia e madhe, e artë, e mrekullueshme, e bukur, e ngjëllore, thoj biri im, ka thonë kështu i madhi Zot, dhe mbaroi se ja ke mbush shpirtin, i bindet ai Zotit gjithësisë. Mos u lodh më ti. Lodhja jote është një investim. Lodhja jote është ja mësosh Islamin real. Lodhja jote është ja mësosh mjaltin e Kur'anit. Lodhja jote është ja shpjegosh genialitetin profetik, moralin e ti, mshirën e ti, paqen e ti, zgjuarsin e ti, pastërtin e ti, bukurin e ti. Kur t'ja mësosh ti këtë, mos u lodhë më pastaj. S'ke nevoj ti më u lodhë shumë, ti vetëm i thu, birim, bia ime, i madhi Zot për këtë çështje ka thënë kështu, dhe ai e don të mirën tonë, dhe ai nuk na don të keqen neve. Dhe ka mbaru e zbatoj fëmia, shpëtoj njerëzia, sot në gjitha format, në gjitha mënyrat nuk hecën. Sepse sistemi hyjnor kur ngjit me shpirtin gjërat bëhen thjeshta. Pse ne që jemi sot këtu, ç'a mendove ti të begatofti i madhi Zot, kush na pa neve? Kush na mundsoi neve me fol Zot mimber xhamis? Kush ju begatoi juve që jeni prezent në xhami? Pse të kishim qenë në jashtë islamit? Vetëm i madhi Allah e din çfarë skutash të errësirave, të pasioneve të këqija ne do ishim. Duke na udhëzuar i madhi Zot në Islam, u largum nga veset për t'u afruar në botën e virtyteve, u largum nga errësirat e ignorancës për në botën e diturisë, u largum nga shejtani mallkum për ndritën hyjnore dhe sot na është bërë mundje ne që të flasim për sundosin e gjithësisë. Imagjino gjithë secili prej nesh ju begatoft i madhi Zot që jeni në xhami, të kishim ngel pengi drogës, të kishim ngel pengi veseve të këqija, as do kishim s'do na kishte shkuën mend me ardhmë herë në xhami me dëgjum mirësitë e Islamit. Prandaj falënderimet Zotit gjithësisë, po kjo është gjë që s'mbahet për vete, kjo do shpërnda. Dhe në veçantim soja fëmijëve islamin, sa ato do të bëhen perla dhe të mirë.